A do të rikthehet Yldeda në Top Channel, ja si përgjigjet aktori mirë njohur. Yldeda Deda mund të rikthehet në ekranin e Top Channel, kjo është bërë ditur nga veta e tek se ka qenë i ftuar sot në Wake Up, aktori i njohur foli pak për rrugëtimin e tij brenda shtëpisë Big Brother VIP Romania 3, dhe jo vetëm. I petër nëse ka marrë malli për të qenë pjesë e ekranit të Top Channel, ish finalist i shpresë se vazhdon të ngelet një logo e madhe, një televizion që energjia përvëllon mbi çdo gjë. Shtëpia ime e parë mediatike është dashurie e parë dhe të thënë vërtetën sigurisht Top Channel vazhdon të mbetet për mua një logo e madhe, një televizion, një energji që përvëllon mbi çdo gjë. Dikur mendonim sa do merrnim, donim vetëm të dilnim në ekran të bënim për të qeshur. Ajo ka qenë kohë vizionare, edhe më humori në vetvete është kthyer në një fast food, janë bërë shumë. Të gjitha emisionet e humorit që lindën më pas dolën nga Portugalia. Dua të merrem me televizionin dhe dua të jem pjesë e ekranit, ka thënë ai ndër të tjera.